Dhe me atë recitimin që, ashtu si tha dhe Bujari, do më thënë, kras asaj që ishte interpretimi dhe krimi karaktereve, a ju morë shumë edhe me recitimin, por ama nuk duhet arruar edhe me spektaklet, ju dha vlerësimi, me spektaklet i lirë televizive. Po, ju dha vlerësimi, po, them që, i duhur Mirush Kabashi? A, a i ka marrë të gjitha. I ka marrë të gjitha. Po, të gjitha, edhe nderi komit është bërë. Qartë. Por, flas, nuk flas vetëm në tituj, flas në, në vlerësimin. Atë e në tituj honorifik. Atë e në tituj honorifik. Fund fundit, titullin të jep spektatorje. Bëm, zbëm për të. A i në këtë drejtim iku i plotësuar. I plotësuar. Sepse në çdo qast që ecë në rrugë, në çdo qast që hynte në një institucion, në çdo qast që hynte në një kafene, e kupton aty, njerëzit dashuronin. Vëmendja e të gjithëve ishte drejt erdhi Mirushi dhe secili thoshte batutat e ti, e përshëndesin të gjithë, e mirëprisin, pra iku i plot në këtë drejtim. Do të thënë dhe dashuria më e madhe për nuk janë titujt dhe që mund të marrin nga shteti, por është pikërisht dashuria e spektatorit. Dhe me këtë më kujtohet tregon Alfred Bualioti, tregon një rast shumë interesant në këtë, kanë qenë në, në Beograd edhe kanë interpretuar Sokratin. Një sukses i jashtëzakonshëm i Mirushit dhe të nesërmen të dy kanë qenë duke shëtitur në një në në kështjellën e Beogradit dhe atje një burr, e kupton me Borsalino afrohet, e një Borsalino përkullet edhe largohet. Dhe Fredi me, me shumë sinqeritet thot, Mirush, nuk është për mua kjo përshëndetje. Padyrisht është padyshim është për ty, sepse ky me siguri është një spektator që mbrëm të ka ndjekur. Edhe ai me të vërtetë do të thonë shumë i emocionuar nga kjo gjë, e kupton? Del edhe ky detaj mjafton për një artist. Shumë interesant. Shumë interesant vërtet. Një vlerësim që e ka marrë kudo. E ka marrë gjithmonë. Po e ka marrë dhe në rang